Yani nosipano suto ya ya lino ishe Në Vira, mund të bëj një gjë, një gjë si kjo. Qofë se kam një shkokër. Një shkokër. Tani, edhe ty të njallë kjo kërë. Edhe mua mu bëm një shkokër, po duat të provoj një akapela me këta. Ue, u kjo maestra! U kjo maestra! Se këtu për qep jemi, dhe gjo, për të shijuar burën populore. Maestro, që ka një konflikt madh interesi, sepse zërat ti e di që para se ku dovi kjo unë, ti e ke bashkëshorte nga Vlora, dhe gjithë teknikat e ka Vlora, është vërtet, është vërtet. Në fakt, mamaja e saj është nga Vlora, bashkëshortja ime është lindur dhe rritur këtu në Tiranë, por të gjithë këta e njohin familjen e mamaj. Si është akapela jo të tani? Se bashkëshortës time. Ha? Jo da, jo të nuse, s'mos i mo. Edhe në pak ka një diçka, gjithmonë kur shkoj në Vlorë më thonë, erdhi dhëndërrushi. Po, atëherë ti hake bishti. Ti e ka ta. Dhe o kryetar, i takon bishti këtij për hierarki apo? Jo. Varet, ndoshta gruas. Jo, jo. Ndoshta gruas. Bën, bën. Nuk i takon. Ndoshta i lënë në fund të tavolinës. Në fund. A të një regu me adi. A të kapela e maestro s'kjo të kje. E këtu a bëti, orë të zdo. Kjo së është akapela, kjo është ka bëj këtu, oke. Ani kjo është akapela, ju do më dimoni. Oke? Cili je, cili je. Cili je ti more burra. Cili je.
Shqipëria, që na vjen nga Shqipëria. Faleminderit. Jeni të mrekullueshëm. Maestro, sot godite, sot godite. Urdhroja ti vorë të të mbash. Ti do të mbylla. A mërtani se ke prapë ti fund? Ke fund prapë. Ka burra vatani vlla. Paska. E morë vesh apo? Paska. Atë ta mbylli me kaq Helios radhës tjetër vlla, akoma më përparime. E mori me mik sot, e mori. Ky tamam është nga fshati Nusës dhe bën mirë se ka goxha fshat të thojza. Je tamam atë nga duhet. Edhe një gjë, jam shumë me fat që kam krijuar miqësinë Blor sa për ta ditur. Pra, Manush, ka më diçka? Po. Edhe veçemi. Veçemi këtu tek Ismail Qemali. Shumë së shpejti kemi festën e pavarësisë, si po ndoi dhe jemi momentin. Pas nesër është, pas nesër. Ne Kastile kemi engas jemi sot për. E di. Dhe urojmë bi shqiptarët të gëzuar festën e pavarësisë dhe festën e pranimit. Edhe këtë rast i ftojmë. Jemi në Vlorë 27, 28. Kryetar, pak më përpara ne përmendëm Bardhosh Gaçe. Po. Që është një historian i madh qytetit Vlorës, ne në fakt kemi këtu në Top Channel inxhinierin dhe zemrekun unë e quaj të gurës popullore, që është Niku, është ai që çdo gjë që vjen një në shtëpi është janë duart e Nikut, që është djali i këtij personazhi të madh Vlorës, kështu që personi do të jetë përfitojmë Bardhoshin. Është një nga ato figurat më të rëndësishme që ka Vlora sa i përket edhe ulumtimit, pjesës traditës dhe historisë qytetit. Kështu që me shumë respekt, jo vetëm për Bardhoshin, por edhe për djalin që punon bashkë me ju. Na knaqe. Duket se Vlora ka kthyer buzëqeshjen të gjithëve, maestros mbi të gjitha, edhe me historikun e vogël që na tregoi edhe për lidhjen e tij me këtë qytet.